Përshëndetje. Jemi së bashku për të filluar analizën e një prej cikleve më të bukura të letërsisë shqipe, Analizë, eposin Cikli i Kreshnikëve. Sigurisht që ju mund të keni dëgjuar përralla të ndryshme, bëma, aventura dhe sot do ta shikoni ciklin e Kreshnikëve se çfarë ngërthen ky cikël, cila është tematika që ai trajton. Cilët janë personazhet që do të vinë përmes bëmave, heroizmave të tyre për t'u treguar se çfarë do të thotë fjala trimëri në gjuhën shqipe. E pra, cikli Kreshnikëve në themel ka dy personazhe kryesore. Janë dy vëllezër, Muji dhe Halili. Por pavarësisht këtyre dy emrave, ju duhet dini se nga pas ata kanë edhe 30 agallarët e Judbinës që do t'i ndjekin nga pas në të gjitha bëmat, heroizmat e trimërit që ata do të bëjnë. Kadare do të shprehej për personazhet e këtij cikli, njerëz të jashtëzakonshëm në ditë të jashtëzakonshme. Sepse të tillë qenë ata. Nëse ndonjëherë ju keni bërë ndonjë udhëtim në veri të Shqipërisë, keni parë Alpet tona, male të larta, të thepisura, në fakt pa bimësi, por duket sikur janë kaq të larta e kaq të tmerrshme sa të krijojnë një ndjenjë frike. Pikërisht, kadareja do të thoshte, kujdes, aty janë varret e Mujit dhe të Halilit. Të këtyre dy trimave të jashtëzakonshëm që do të vinë pikërisht nga shekulli 11 i 12 për të na treguar forcën, trimërinë e tyre. Cikli i Kreshnikëve në fakt do të flasi në tërsi për ndeshjet e vazhdueshme për toka, kullota që fiset shqiptare kanë kryer në shekuj me fiset slave. Dhe duket se kjo është edhe tematika kryesore që do të trajtoj cikli i Kreshnikëve, pra luftë midis fiseve shqiptare dhe ato slave. Kryesisht, të gjitha ngjarjet në ciklin e Kreshnikëve do të jenë në pjesën veriore të Shqipërisë, pra kryesisht ajo pjesa që do të keni parasysh juve dhe për ta imagjinuar se ku zhvillohen luftrat, do të jenë në pjesën veriore, kryesisht Bjeshkët e Nauna, madje cikli Kreshnikëve do të na japi edhe të dhëna se kufit shqiptar në periudhën për cilën bën fjalë, cikli Kreshnikëve ndoshta nuk kanë qenë këto të cilat neve kemi sot, por kanë qenë shumë kufi edhe më të largët, pra edhe më të mëdhenj se sa këto që Shqipëria ka sot. Nuk është një luftë e shpallur, por është një gjendje lufte e pandërprerë. Pra, duket sikur trimat shqiptar janë në një gjendje alerti gjatë gjithë kohës, sepse ata duket se kanë një gjë të shtrenjtë më shumë se çdo gjë tjetër. Nderin, lirin dhe atdheun. E pra, pikërisht këto elemente ju do të shikoni gjatë gjithë ciklit të Kreshnikëve. Pra, që nga kënga e parë deri në këngën e fundit, ju do të shikoni që meraku më i madh i tyre është ta kenë vendin e tyre të lirë, të gëzojnë jetën, të gëzojnë tokat e tyre. Se këtu i thonë Shqipëri, se këtu është vendi i të parëve tanë, e këtu pa tjetër do t'japim jetën për ta mbrojtur vendin. Këto trimëri, këto elemente do t'ju vinë të ngërthyra bukur me figura letrare të cilat ju do t'i shikoni se pavarësisht se vinë të hiperbolizuara bëmat e këtyre heronjve, ato janë të bukura dhe ato të sjellin ndërmend një element, krenarinë dhe faktin e të qenit shqiptar. Cikli i Kreshnikëve, në fakt, përbëhet nga një varg rapsodish. Dhe ashtu siç e përmenda dhe në fillim, në themel të këtyre rapsodive do të jenë bëmat e dy vëllezërve, pra të Mujit dhe të Halilit dhe të shokëve të tyre, agallarëve, të cilët do t'i ndihmojnë për të arritur qëllimet e tyre.
Studiuesit mendojnë se lindja e këtij cikli mund të jetë rreth shekullit të 11 deri në shekullin e 12. Le të shikojmë se çfarë trajton cikli i Kreshnikëve. Brendia e eposit nis me këngën e famshme Fuqia e Mujit. Është një këngë që në fakt ju mund ta keni studiuar edhe më herët gjatë studimeve tuaja të shkollës nënvjeçare dhe është shumë interesante mënyra se si autori do të na njohë me personazhin kryesor, me mujin. Fuqia e Mujit është një këngë e cila është hapse dhe patjetër do t'ju bëj përshtypje për mënyrën se si autori ka vendosur ta bëjë mujin të fortë. Muji që në fakt ka një prejardhje bari, ai duket se vjen në lojë prej miqve të tij, bashkëmoshatarëve të tij, atëherë babai vendos ta pajtoj bari lopësh, por që ditën e parë Muji i hum lopët e tij. Në kërkim të tyre, ai në fakt gjen dy foshnja. Foshnjat ishin të zanave dhe ai përkujdeset për to dhe në këmbim për këtë nder të madh që Muji i bëri foshnjave, zanat i bën dhurat fuqi. Ato i dhanë qumësht nga gjiri i tyre dhe Muji bëhet i fort, aq i fort sa zanat mendojnë se kaq përndryshe ai do të shkatërrojë botën. E pra, kjo është një piknisje që më pas do të vazhdoj me të tjera bëma për shkak të forcës, por edhe të rëndësisë që Muji do t'i japi gjërave në ato aventurat që ai do të bëjë së bashku me vëllan dhe agallarët e Judbinës. Këngët e Kreshnikëve këndohen, po të shkoni në pjesën veriore të Shqipërisë, ju do të gjeni rapsod me lahut që do t'ju këndojnë pikërisht pjesë nga cikli i Kreshnikëve. Janë diku rreth 500-700 vargje, të cilat duket se janë të njohura edhe për muzikalitetin e tyre, po patjetër edhe për atë çka transmetojnë këto vargje. Një element shumë i rëndësishëm në ciklin e Kreshnikëve, por shumë i njohur për popullin ton, do të jetë pikërisht edhe kodi i nderit. Nëse i prek në nder, atëherë do të ketë luftë. Edhe nderi për shqiptarin është shumë i fortë. Pa tjetër që do të shtyjë drejt atyre elementeve të cilat shqiptari nuk fal kollaj. E flasim për nderin e vendit, flasim për nderin e tokës, flasim për nderin e luftëtarit, të cilat pa diskutim janë elemente që na bëjnë të njohur në dallim nga ciklet e tjera të Ballkanit që zhvillohen në këtë periudhë. Në këngët e Kreshnikëve, pra në ciklin e Kreshnikëve, këndohen vetëm në zonat veriore të Shqipërisë dhe kryesisht në ato zona ku duket se është ndjerë fort lufta që Kreshnikët kanë zhvilluar. Sigurisht zona veriore edhe në Kosovë dhe në zonat kufitare dhe është ndoshta kjo arsyeja që disa studiues i quajnë ciklin e Kreshnikëve edhe si këngët e kufirit. Çfarë karakteristikash do të kishim për ciklin e Kreshnikëve? Është fakti që njerëzit dhe ngjarjet paraqiten të hiperbolizuara. Nuk kemi vetëm personazhe reale, por kemi edhe personazhe fantastike. Shumë shpesh ju do të shikoni në ciklin e Kreshnikëve se personazhet reale bashkëbisedojnë me zana, me orët e malit, pra me personazhe fantastike që duket se rregullojnë situata ose menaxhojnë fatet e personazheve në momentet kur ata gjenden në vështirësi. Dhe është shumë interesante. Ne në fillim thamë se ky ishte një cikël që bënte fjalë për luftën midis tokave, midis slavëve dhe shqiptarëve. Dhe zanat apo orët e malit gjithmonë janë të pozicionuara pro personazheve shqiptare. Megjithatë,
personazhet fantastike nuk ja humbin bukurinë ciklit të Kreshnikëve, ato as nuk e bëjnë të pabesueshëm, përkundrazi, e bëjnë edhe më të bukur, edhe më interesant në atë që autori tregon për këto personazhe. Do të flasim për personazhet dhe veçoritë e këngëve të Kreshnikëve. Sigurisht që i pari personazh, ai që në fakt duket edhe se mban peshën kryesore të ciklit të Kreshnikëve, është Muj. Muj ose ju mund ta gjeni me emrin Çedobash Muj, Bylugbash Muj, Baca Muj, që duket se ka emërtime të tilla brenda ciklit të Kreshnikëve. Por në fakt ai do të njihet si personazhi kryesor, ai do të njihet si kryekomandanti, ai është ai personazhi i cili do t'ia tërheqë të gjithë trupën e tij në luftë, do t'i japi kushtrimin, do t'i japi thirrjen dhe duket se ai është drejtuesi kryesor i bëmave apo luftrave që do të zhvillojë fisi shqiptar. Është mishërimi gjallë i modelit Gjergjelezalia. Nëse ju do ta lexoni ciklin e Kreshnikëve dhe në fakt kjo është një detyrë për juve për ta lexuar dhe për t'u njohur edhe më mirë, sepse është një nga fillesat e letërsisë shqipe, edhe pse është letërsi me karakter gojor, ju do të shikoni atje dhe do të njihni pikërisht karakteristika të personazhit luftëtar shqiptar. Në ciklin e Kreshnikëve, përveç Mujit dhe Halilit dhe 30 agallarëve të Judbinës, për shkak të karakteristikave që personazhet përmbajnë, ju do të gjeni dhe personazhe të tjera që ndoshta nuk kanë qenë pjesë e qetës së Judbinës, siç është Gjergj Elezalia, për cilin ne në fakt do të shikojmë një fragment për ta komentuar së bashku dhe për të parë edhe të tjera elemente të luftëtarëve shqiptar, pra përveç qetës së Judbinës. Dhe pikërisht duket se këta heronj ngjajnë me njëri tjetrin. Gjergj Elezalia duket se ka të njëjtat karakteristika njësoj si Muj. E pra, natyrat, episodet e jetës të Gjergj Elezalis edhe të Mujit duket se janë të ngjashme për atë çka ato luftojnë. Tek e fundit luftohet për nder, luftohet për nderin e shtëpisë, luftohet për nderin e luftëtarit, luftohet për nderin e vendit, që duket se janë edhe shqetësimet kryesore të këtyre fiseve. Në fakt, cilat janë disa karakteristika të Mujit, të cilat do donim t'i përmendnim? Është i matur, absolutisht. Ai është trim i çartur, por është i matur. Asnjëherë nuk vepron me gjakënzetësi. Ai është gjakftot, gjithmonë e gjykon situatën, e analizon, dëgjon më të mëdhenjt dhe pastaj Muji vepron. Është baba i dashur, është vëlla që përkujdeset për vëllan e tij Halilin, që në fakt është një karakter komplet ndryshe nga që kemi parë ne deri tani. Është një bashkëshort i kujdesshëm dhe duket se di mirë pozicionin e tij, di mirë kur duhet të lëshoj pe dhe kur duhet të vendos veton e tij për atë që duhet të kryej. Ideali i jetës së tij, ashtu si i të gjithë kreshnikëve, është edhe ruajtja e Trojeve. Pra ky është edhe si thua, elementi kryesor që ju duhet keni parasysh tek personazhi i Mujit apo edhe i personazheve të tjerë i Halilit. Ai me fanatizëm ruan kanunin, zakonet, di mirë se si ti bashkoj njerëzit e maleve, di mirë se çfarë duhet të ruaj brenda asaj ushtrisë së tij të vogël për të vendosur pikërisht ato elementet kryesore të një luftëtari të vërtet. Në fakt, kur flasim për Mujin, pa tjetër që personazhin do ta shohim bashkë me personazhin e të vëllait, me personazhin
e Halilit. Në fakt, personazhi I Halilit, pavarësisht që nuk diskutohet trimëria, duke qënë më I ri në moshë se sa muaj, vjen gjatë nxehtë, I rrëmbyer. Ai duket se këtë ja karakterizon mosha, po sigurisht ai nuk ngelet pas për trimëri dhe nuk ngelet pas për aventura, por mbi të gjitha për të mbrojtur nderin e luftëtarit, nderin e vendit, edhe patjetër atë çka ai ka thelbësore të Atdheut të tij. Dhe sigurisht që elementi që e shoqëron Halilin është trimëria. Shpesh ju në cikël do ta shikoni se ato do ta thrasin Sokol Halili, por duket si një emërtim për të treguar pikërisht trimërinë e tij. Ai është I pashëm, ai është një djalë I hedhur, por që ka nevojë gjithmonë të jetë nën hyçmin e mujit për ta drejtuar apo për të mos ta lënë të bjerë në gabim. Por ata të dy në fakt janë një dyshe e jashtëzakonshme që kur janë bashk nuk ka askush, asnjë armik, asnjë slav që të mund t'i ndali ata të dy. Kur ata janë të dy, lufta është e fituar. Kur ata janë të dy, digjen qytete. Kur ata janë të dy, duket se trimëria ka një emërues që është pikërisht muaji dhe Halili. Por Halili në fakt është I njohur edhe për një histori, përveç se elementit të trimërisë, është I njohur edhe për një histori shumë interesante, që është pikërisht një nga këngët e ciklit të Kreshnikëve, është edhe Martesa e Halilit. Sepse Martesa e Halilit në fakt nuk do të jetë me një vajzë shqiptare, nuk do të jetë me një vajzë nga Judbina, por do të jetë me një vajzë e cila do të vijë nga Krajlia me Tanushën e bukur, për të cilën ai bën be dhe rufe, ja marr Tanushën e Krajlit, ja martohem me gur edhe. Sepse të gjitha vajzat e Judbinës, Halilit I duken si motra. Në fakt, të gjithë agalarët e Judbinës janë kundër kësaj martese. Por Halilit tashmë e ka vendosur se do të marri Tanushën. Dhe në fakt, është një ndërmarje cilin ai do të realizojë me sukses, edhe pse do të ketë një aventurë të frikshme, apo një aventurë e cila ndoshta do t'i rrezikojë jetën Halilit, Halili dhe pse I ri, tregon se krenarinë e luftëtarit, krenarinë e shqiptarit, ai do ta ketë deri në momentin e fundit. Edhe pse bie në duart e Krajlit, I cili e akuzon atë për faktin që I është futur në shtëpi dhe ka kërkuar që t'i marrë të bijën, Halili asnjëherë nuk e ul kokën, por ai deri në fund qëndron stoik qëndrimit të tij. Sigurisht Halili në pjesën e fundit do të ndihmohet nga I vëllai Muj, I cili në fakt do të djegi të gjithë krajlin, një djegje kjo e ngjashme edhe me djegjen e Trojës që ne kemi parë tek mitologjia greke, pra djegja e famshme e Trojës. Kur të lexoni ciklin e Kreshnikëve, ju do të shikoni edhe ngjashmëritë të cilat vijnë nga eposet që ju mund keni lexuar. Pra, janë ngjashmëritë të cilat janë të dukshme, por ndoshta kjo është edhe një nga karakteristikat e eposeve, të cilat duke qenë letërsi gojore, ato udhëtojnë duke sjell karakteristika, motive të eposeve të tjera edhe tek eposi ynë. Do të shikojmë disa personazhe të tjera të cilat marrin pjesë në ciklin e Kreshnikëve. Janë agalarët e Judbinës, të cilët në fakt do t'i atashohen Muajit dhe Halilit, duke qenë se këta ishin dy personazhet kryesore, por kur Muaji I jep kushtrimin, në fakt ai do të ketë të gjithë agalarët e Judbinës në luftë për të arritur qëllimet e tyre. E pra,
një nga personazhet e ciklit të Kreshnikëve, përveç Muajit dhe Halilit, është edhe Omeri. Është figura e trimërisë së parakoshme. Është mishërimi i idesë së Kreshnikut shqiptar. Duket se Kreshniku shqiptar lind me një atribut, ai është trim. Nuk ka asnjë argument tjetër përveç se, nuk ka asnjë cilësi tjetër përveç se trimërisë. Është Kreshnik, edhe duket se ajo që di të kryej më mirë janë pikërisht aktet e trimërisë, madje që në moshë të njom. Vdekja e këtij kreshniku të vogël bëhet shkas për lindjen e këngëve të ralla të vajtimit, siç është vajtimi i Ajkunës. Të mos harrojmë. Omeri del në luftë, pra Muaji e nxjerr Omerin vetëm 7 vjeç. Dhe sigurisht që ai do të vritet dhe në fakt gjëma e madhe do të vi nga Ajkuna, e ëma e tij e cila në fakt nuk e qanë në shtëpi, por shkon në mal, e qanë aty të birin e saj, pikërisht që për të na treguar dhimbjen e fortë të nënës, të një djali për një djalë që ende nuk ishte mbyllur lojrat e tij e ju desh të luftonte kundër armikut. Figura e Ajkunës, në fakt në ciklin e Kreshnikëve, figura e Ajkunës duket se mbulon edhe personazhin femëror më së shumti, duket se ka një ngjashmëri në fakt me Hekubën që vjen nga mitologjia greke, pra është Hekuba Trojane, dhe duket se është ka të njëjtat karakteristika njësoj si nëna e të famshmit Hektor në momentin kur Hektori do të humbi jetën. Sigurisht që në ciklin e Kreshnikëve ne do të kemi parasysh që burrat etiketohen si shumë të mdhenj, krenar, me aspekte të forta trimërie, por jo rallë, autori në lë pas edhe karakteristikat e grave shqiptare. Pra, edhe pse Ajkuna është një grua e cila shpesh ajo për shkak të lëvizjes së mitit, ndoshta herë duket si gruaja e Muajit, herë si motra e djemve, por edhe si nëna e djemve, në fakt duhet kuptuar që cilësia është krenaria, nderi, ruajtja e zakoneve, të cilat do të udhëtojnë në kohë pikërisht përmes këtyre personazheve. Muaji dhe Halili kanë edhe 30 agallarët e Judbinës, pra do të jenë edhe ata personazhe të cilat do të vinë në cikël, pra do të kenë ata një rol të veçantë dhe elementi kryesor i tyre është pikërisht trimëria, krenaria që ata do të kenë gjatë gjithë kohës. Të mos harrojmë që shumë shpesh këto elemente, pra krenaria, trimëria, janë të shoqëruara edhe me këshillim, me respekt. Shpesh agallarët e Judbinës i janë për ndihmën për ta këshilluar në situata dhe Muaji në fakt, edhe pse është komandant, ai është një lider i vërtet, sepse ai dëgjon. Madje në momentin për shembull, marrim një rast për ta ilustruar, në momentin kur ne shikojmë se shokët e pra agallarët e Judbinës i thon atu dhimbën dasmat për me i ba për vllain tënd, pra meqense Halili ka ngelur pa martuar dhe përgjigja e Muajit nuk është fyese, përkundrazi, ai thot Samir hallin po ma dit ki burra dhe kërkon që ta ndaj këtë shqetësim me ta për të marrë një ide se çfarë mund të jetë më e mira për zgjidhjen e kësaj situate. Disa nga emrat që do të përmendnim janë Dezdar Osmanaga, mishërimi i ambicies, i karrierizmit, është Basho Jona, është një plak i urt, mishërimi i drejtësisë, neneve, janë njerëz të qetë dhe duket se ajo që i shoqëron ata gjatë gjithë kohës është fakti i bashkëpunimit mes njëri tjetrit dhe kuptimi i roleve së gjithë secilit. Le të shikojmë së bashku disa nga motivet kryesore që ju do të ndeshni në ciklin e Kreshnikëve. Motivi kryesor, patjetër që do të jetë ai i luftës heroike. Le t'ju jap një shembull me një fragment të shkurtër nga Martesa e Halilit. Luftë rrept aty që po bëhet.
Me dham trimat dun shoshojnë me shky, me dham gjoga dun shoshojnë me marë. Shikoni pak se çfar lufte autori kërkon të tregoj përmes këtyre vargjeve, se çfar lufte është duke u bërë midis krajlis dhe fisit të Judbinës për të shpëtuar Halilin. Pa tjetër ja dhe dashuris, ne e thamë edhe që në momentin e parë, se kjo ishte edhe një nga temat kryesore për cilën cikli do të flasi. Kur flasim për ciklin e kreshnikve, elementi kryesor është mbrojtja e tokave, pra është i shenjt atë dheu toka, pastaj pa tjetër zakone, doke të cilat e shoqërojnë ato në jetën e tyre të përditshme. Motiv tjetër është motivi i rinjohjes, edhe këtë do t'ju sugjeroja e gjeni përsëri në martesën e Halilit, ku Halili, në momentin kur futet në shatoren e Tanushës, për ta njohur, ai i jep një unaz, pikërisht për ta njohur në takimin e tyre të mëhershëm që kishin bërë më parë. Motivi vllazërisë, shikoni sa interesant janë vargjet, sa shpejt mujit ken ka dredhë, Ndal Halil, djalit i ka than, gjogun e vet mui ja ka dhan, e imsim të mirë që i ka dhan, udha e mbar të kjoft tashmore djal. Në fakt është momenti kur Halili do të niset për të rëmbyer Tanushën dhe në fakt mui nuk e bekon nisjen e ti, a i nuk ishte dakord me këtë zgjedhje të Halilit, por më pas me ndërhyrjen e nënës, vini re motivin e vëllazërisë, mui duket se ja bekon këtë aventur të re të vllajt të ti. Pa tjetër që do tjetë motivi i respektit. Unë e përmënda dhe pak më herët, po ju këtu mund të shikoni edhe vargjet të cilat e ilustrojnë mendimin. Faqe bardh më reshok ju qofshi, sa mirë halin po ma ditë ki burra. Vini re edhe pse ai është lider, përsëri ai i dëgjon miqtë e tij për çdo gjë që ata do t'i thonë. Motivi i këshillimit, shikoni se si përsëri mui i dëgjon, pra këto janë agalarët e Judbinës të cilët i japin mendimin e tyre se si duhet ta zgjidhë ai situatën. Në votër tande kem qëllu, mos na ki rand për një fjalë, pash një zot mui që t'ka dhanë, qysh Halilin se martove? Ja pra, vëmre që këto janë motive të cilat duket se e shoqërojnë të gjithë ciklin e kreshnikëve. Të mos harrojmë që cikli kreshnikëve përbohet nga struktura të gjata, të cilat lidhen me njëra tjetrën për shkak të personazheve, të cilët janë të njëjtë pothuajse nga fillimi i ciklit deri në fund të tij. Dy personazhet kryesore pra, Mui dhe Halili dhe pjesa tjetër janë agallarët e Judbinës. Shohim pak edhe figurat letrare të cilat janë më të përdorura në ciklin e kreshnikëve. Absolutisht figura kryesore do të jetë hiperbola. Edhe në fillim unë ja u thash, kadare do të shprehi njerëz të jashtëzakonshëm në ditë të jashtëzakonshme. Dhe personazhi i Muit, që në momentin e parë te kënga e parë fuqia e Muit, ngritja e shkëmbit të madh vinë të hiperbolizuara për të treguar edhe atë aspektin madhështor të këtyre personazheve. Po, çuditërisht autori kujdeset që çdo gjë ta sjellë të hiperbolizuar. Natyra vjen e hiperbolizuar, trimëria e personazheve vjen e hiperbolizuar dhe duket se merr përmasa të jashtëzakonshme. Por ne nuk mund të mohojmë që aty kemi krahasime, kemi epitete, kemi aliteracion dhe një figurë shumë interesante në ciklin e kreshnikëve do të jetë përsëritja e pike. Unë e kam vendosur pra të përmbledhur përsëritja e pike, por tek përsëritja e pike ju do të keni parasysh këto figure letrare. Anafora, epifora, epanastrofeja dhe epanalepsa. Në thelb, këto katër figura letrare do të kenë kryesisht përsëritjen. Pra, ato përsërisin fjalë duke realizuar muzikalitet brenda vargut. Pra, në rast se ju e dalloni anaforën, anafora është për shembull në dy vargje të një pasnjëshme përsëritet e njëjta fjalë. Atëherë, cila është arsyeja e përdorimit, ju do të keni parasysh që autori e bën këtë për muzikalitetin e vargut. Për të ilustruar ciklin e kreshnikëve, fillimisht ne do të njihemi me një fragment nga kënga Gjergj e Lez Alia.
Për të qënë të sakt, duhet thënë se Gjergje Lezalia nuk është pjesë e qetës o judbinës. Por për shkak se Gjergje Lezalia ka të njëjtat elemente njësoj si muj, pra i shfaq të njëjtën trimëri, atëhere studiuesit e kanë gjykuar që ta vendosin në ciklin e kreshnikëve, si një prej kreshnikëve që vjen për me aventurën e ti, me bëmën e ti, për të na treguar një provë të madhe të trimërisë të ti. Në fakt, kush është Gjergje Lezalia? Sigurisht që Gjergje Lezalia është një trim i cili ka luftuar në mbrojtje të tokave të vendit të ti, dhe për shkak të luftës, a i ka marrë 9 plagë. 9 plagë dhe për shkak të tyre, ai ka 9 vjet që vuan në shtrat. Për të kujdeset e motra, që autori është kujdesur të mos na japi me emër, sepse ai kërkon të na tregojë se si motra e Gjergje Lezalis janë të gjitha motrat vajzat shqiptare, të cilat sakrifikojnë jetën e tyre për të përkujdesur për njerëzit e tyre të dashur dhe në këtë rast për vllajën e saj. Dashuria e Gjergjit për motrën dhe e motrës për Gjergjin është e jashtëzakonshme. Por duket se ka një element i cili do të bëjë që Gjergje Lezalia, edhe pse është në shtratin e vdekjes tashmë, edhe pse është nisur drejt rrugës së vdekjes, ka diçka që do ta kthej nga kjo rrugë. E ai është bajlozi. Bajlozi si një provë e pushtimeve të Shqipërisë asaj kohe, i armatosur me një pamje të tmerrshme e të frikshme, që duket se kërkon ta preki Gjergjin e këdo në 4 pika në nderë. Do tjetë kërkese ti, a i kërkon gjdo dit të ketë një dash, gjdo dit të ketë një vash, gjdo dit të ketë një shtëpi për të djegur e gjdo dit të vras një kreshnik. Pikërisht, janë 4 pika që do të thotë të prekë shqiptarin në nderë. Ti marrësh nderin e motrës, nderin e shtëpis, nderin e pronës dhe nderin e luftëtarit. Por Gjergji, në fakt, është në shtratin e vdekjes, e motra që janë mbi kryet e ti, edhe është një pyetje që ajo thotë, po unë bajlozit, qështë i shkojt e dera? E shikon veten pa përkrahje, pas një loj mundësie, në që të ketë një ndryshim, por Gjergji, sa dëgjon këtë problem, autori ka përdorë fjallën brof në këmbë, a i ngrihet, i kërkon të motrës që t'i mbath kalin e vendos të dali në dy luftim me bajlozin. Pikërisht, momenti i dy luftimit është, unë kam përzjedhur momentin e fundit, që të shikojmë së bashku dhe të kuptojmë se për çfarë kreshnikësh flasim në ciklin e kreshnikëve. Sa ka nis drita me zbardh majet, në fusht mejdanit trimat ken kanë dal. Keq me fjalë trimat shoshojnë porrekin. Po prej varrit, Gjergj, ti ken keçu? Pse me mqit breburë në këtë fusht mejdanit? Sa mirë trimi i ka përgjigj bajlozit. Të lumt goja bajloz. Mirë po e thu. Që 9 vjetë që ka marrë rrugë në varit, pak pa mrit baloz, tim ke dredhu. Më ke lyp motrën para se mejdanin, më ke lyp berat para se qobanin, e jam dredh në këtë lokë për me t'kallzu, se ne të parët një kanun në kanë lanë. Armët me dhanë për para, e mandej gjanë. Kur bajlozit motrën mos me javanë, pa u pre në fusht mejdanit. Por shtrëngohu bajloz, se t'ka ardhë dita, se këtu i thonë Gjergje Lezalia. E i kanë ba dy gjoga tim për tim, e në topuz bajlozi e ka shinu, në dy gjuj gjogu Gjergjit e i ka ra, për mbi krye topuzi i ka fjuru. 12 pash në lëndin ungull topuzi, 12 pash për pjetë si reu që pluhni,
atëherë Gjergjit rendit e i ka ardhë sa mirë trimin topuz që ka dredhë. Lik për mjet bajlozit e i ka ra, a trant fusha kur arzue bajlozi. Me i herë trimi shpatën ka nëzjerë, kryet me neje trupit ja ka damë, zhak për kame trupin e ka ngrehun, me gjithat me i bunare ka mytë. Të tan lumën, gjaku e ka tërzu, për tri vjetë krejt vendin e ka qelbun. E pra, është një nga momentet më interesante të këngës Gjergje Lezalia, është momenti i dy luftimit mes Gjergjit dhe Bajlozit. Të mos harojmë, Gjergji këtu është me nëntë plagë në trup. Në fakt, aja thot qartazi Bajlozit, jam nisur për të vdekur, por ti më ke kërkuar motrën, më ke kërkuar berat, më ke kërkuar nderin e luftëtarit. E në fakt, po të shikoni me kujdes, një nga elementet që vjen dukshëm edhe binçëm, është pikërisht ky vargu kur thot, të parët një kanun na kan lanë, armët me dhanë për para dhe mandej gjanë. Pra, duket një fjali që do të na përsëritet pothuajse në të gjitha këngët e ciklit të Kreshnikëve. Dhe na jep, si të thuash, një dëshmi të trimërisë shqiptare. Shqiptari nuk dorëzohet kur, asnjëherë, për asnjë lloj arsye, pa u pren fusht mejdanit. Natyra e tij krenare, fort, vjen edhe pse në momentet e fundit të jetës, Gjergji do të dy luftoj me Bajlozin për të arritur pikërisht qëllimin e tij. Le ta shikojmë në tërsi tashmë fragmentin për ta analizuar nga pikpamja letrare dhe për të parë edhe më në brëndësi të kësaj këngë. Atëre, fillimisht do t'ju thosha që pothuajse në të gjithë ciklin e Kreshnikëve kemi të përdorur mënyrën habitore. Mënyra habitore në gjuhën shqipe tregon modalitetin e vërtetësisë, po njëkohësisht edhe të habisë dhe në ciklin e Kreshnikëve ju do të keni parasysh që është përdorur mënyra habitore për të krijuar një lloj habie tek lexuesi. Dhe gjatë gjithë kohës duket se autori përkujdeset për të përdorur mënyrën habitore. Vini re, elementin e parë që do t'ju sugjeroja për të parë është figura letrare, në fakt këtu e ironisë. Vini re me ironin që përdor Bajlozi në momentin kur i drejtohet Gjergjit. Prej varrit Gjergj ti ken ke qup, se me mqit breburë në këtë fusht mejdanit. Pra, shikoni pak se si kërkon që të të ndikoj sa do pak tek Gjergji. Kjo bëhet për presion psikologjik. Pra, përball një dy luftimi, një dy luftim që nuk dihet se si do të përfundoj, duket se Bajlozi kërkon të realizoj presion psikologjik për të ndikuar sa do pak tek Gjergji. Dhe, në fakt, përgjigja e Gjergjit është e qetë. Gjergji e di mirë detyrën e tij, e di mirë pse ka dalë në atë fusht mejdanit. Ka marrë parasysh çdo rrezik, ka marrë parasysh edhe vdekjen, por duket se për të vdekja nuk ka rëndësi, për të ka rëndësi mbrojtja e nderit. Dhe ai thot, të lumt goja Bajloz mirë, po e thu që 9 vjet që ka marrë rrugën e varrit. Dhe kjo tregon që ai e njeh mirë realitetin, por ka disa gjëra më të rëndësishme se sa ky realitet. Dhe kuptohet, ja vë edhe një herë në vëmendje, më ke lyp motrën para se mejdanin, më ke lyp berrat para se çobanin. Po sigurisht që edhe në të folurën e Gjergjit ka ironi që kërkon pikërisht për t'i treguar atij se nuk do të ndodh asgjë pa u ndeshur ne me njëri tjetrin. Dhe po ta shikoni, ata më shumë flasin me njëri tjetrin se sa në fakt dy luftojnë. Është një dy luftim tipik kalorësjak. Dy kalorës të vendosur ballë njëri tjetrit, ku fillimisht do të gjuaj njëri dhe më pas do të gjuaj tjetri. Është një dy luftim në fakt lakonik, i shkurtër, duket se veprimet rrjedhin shumë shpejt, pra në këtë pjesën këtu po ta shikoni, dhe duket se dy luftimi mbaron shumë shpejto, fillimisht gjuan Bajlozi dhe më pas do të gjuaj Gjergji, por Gjergji do të arrijë të
të godas në shenjë bajlozin. Janë shumë të njohura hiperbolat e përdorura në këtë këngë, ilustruese madje të figurës së hiperbolës, vini re kur thot 12 pash në lëndino ngul topuzi, 12 pash përpjet si re u çue pluhni. Pikërisht na tregon edhe forcën goditse për shkak të goditjes që ka vendosur pikërisht bajlozi. Atëherë, Gjergjit rendi te i ka arë, Samir trimin topuz që ka dredh, lik për mjet bajlozit te i ka ra. Vini re që me goditjen që bën bajlozi, a i nuk arrin që të qëlloj në shenjë Gjergjin, dhe tashmë është radha e Gjergjit. Gjergjit qëllon në shenjë, duke arritur edhe qëllimin e ti. Mirë, shikojmë në mënyrë të përmbledhur, çfarë do të keni parasysh për ta kuptuar më mirë. Atëherë, pikat kyç të brendis në këtë fragment, sipas kronologjisë, janë nisja e ditës së re, dalja e trimave në fush, ndeshja me fjalë, pra ajo që ju thash pak më herët, ndeshja me armë, vdekja e bajlozit dhe triumfi i Gjergjit. Pra, hiperbola do të na shoqëroj gjatë gjithë kohës për të na treguar edhe forcën e këtyre dy luftëtarve, që 9 vjetë që ka marrë rrugë në varit, 12 pash në lëndino ngullë të opuzi, 12 pash për pjetë si re u qumë pluni, të tanë lumën gjaku e ka tërzu, 3 vjetë krejtë vendin e ka qelbur, atrandë fusha kur arzu e bajlozi. Në shikoni se sa shumë hiperbola janë përdorur për të na treguar edhe natyren e asaj që ka po bëhet në këtë fragment. Gjergji ndodhet për balë bajlozit, sepse a i ka kërkuar motrën. Gjergji kërkon më parë të ndeshet me të, dhe sigurisht që kodi, sepse ky është kodi të parve. A i thot, ne të pare tanë një kanun në kanë lanë, armët me dhanë për para, mandej gjanë. Dhe vargu shpre edhe thelbin e zakoneve shqiptare mbi konceptin e nderit dhe të familjes. Ajo që do t'ju sugjeroja unë për këtë orë të parë, do t'jetë që ju të filloni të lexoni ciklin e Kreshnikëve, që në orët në vazhdim, ne ta kemi më të thjesht diskutimin së bashku për këtë cikël kaq interesant. Ju faleminderit.